Siç e dëgjuam edhe gjatë emisionit, edhe sot vazhduan përpjekjet e Bashkimit Evropian për të nxitur përparim në procesin e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, ndërsa parlamenti hapi punimet me një debat të ashpër mbi grevën në sektorin publik të vendit. Për diskutuar për këto tema dhe të tjera, kemi sot të ftuar në studio ishtë kryeministrin dhe deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdulla Hoti. Mirë se vini. Faleminderit. Flasim fillimisht për dialogun, si që pam zoti Lajçak ishte në Prishtinë për një vizitë pa paralajmëruar, dhe Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian po shpresojnë për nxitjen në këtë dialogu. Si e shihni ju procesin dhe çfarë parashikoni këtë etutje? Besoj se është një moment i mirë, duke pa interesimin e shtuar të partnerëve tanë ndërkombëtar, Shtetet Bashkuara në veçanti, me përfaqësuesin që ata kanë caktuar, emisarin special për Ballkanin Perëndimor, që mbulon edhe çështjen e dialogut, zoti Escobar. Është përfaqësuesi i qeverisë gjermane, këshilltari i lartë i presidentit Macron, është përfaqësues special për Ballkanin Perëndimor nga Britania dhe sigurisht zoti Lajçak. Pra ka një koordinim po duket më të mirë se sa që ka pas në të kaluarën. Ajo që po mungon është qartësia nga gjithë këta partnerë për qëllimin final të dialogut, që është arritja e marrëveshjes përfundimtare për njohje reciproke dhe normalizim të marrëdhënieve. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë qenë gjithmonë shumë të qarta dhe me letrat e fundit që kemi parë nga presidenti Biden, nga sekretari Blinken, po e njëjta gjë kërkohet edhe nga partnerë tjerë evropian për të bërë presionin e nevojshëm ndaj Serbisë për të ardhur tek marrëveshja përfundimtare dhe nevoja që kemi ne brenda Kosovës për koordinim të mirë dhe transparencë të plotë në proces të dialogut, e cila duhet të thënë është duke munguar. Pra ju thoni se kjo lloj paqartësie ose si duket një ndryshim mes qëndrimeve të Shteteve Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian gjithashtu krijon, si thua, një frenim, pengesa edhe për procesin e mëtejshëm? Unë nuk besoj që ka qëndrime të ndryshme, po është më shumë qartësia pse po hyjmë tani në fazën finale të dialogut. Unë kam parasysh që brenda BE-s ende ka vende që nuk e kanë njohur Kosovën, por gjërat duhet të jenë qartë, që ky është proces për marrëveshje për njohje reciproke dhe normalizim të marrëdhënieve. Nuk është proces teknik për të mbrojtur marrëveshje të caktuara teknike në teren, pavarësisht sa të rëndësishme ato janë, ato marrëveshje janë, por është një proces që duhet ta përmbyll një herë për gjithmonë çështjen e mes të dy vendeve në region. Një nga pikat që kanë ngritur diplomatët perëndimor është ajo për siguruar mbrojtje për pakicën serbe. Sipas disa vëshkuesve, kjo nënkupton një asociacion të komunave me shumicë serbe me më shumë fuqi se sa kërkon Prishtina zyrtare dhe me më pak se sa kërkon Beogradi. Sipas jush, si mund të duket ky lloj asociacioni ose organizmi? Por çeni qartë, besoj që të gjithë e pranojnë që pakica serbe, komuniteti serb në Kosovë është shumë i mbrojtur. Standardet që ne i zbatojmë ndaj pakicave janë ndoshta më të larta në Evropë. Problemi është ndikimi i Serbisë tek komuniteti serb në Kosovë. Janë bërë përpjekje të kaluara për të integruar komunitetin serb brenda institucioneve në marrëveshjet e arritura në qeveritë paraprake, disa prej cilave marrëveshjet tash edhe qeveria ekzistuese është duke i zbatuar. Problemi mbetet që Serbia vazhdon të ketë ndikim të komuniteti serb në Kosovë për të pengu integrimin e tyre të plot në jetën ekonomike dhe shoqërore në Kosovë. Zoti Escobar ka thënë që në qoftë se Prishtinës nuk i pëlqen ajo marrëveshje për që është bërë për asociacionin, atëherë le të vimë propozim të vetin. Cili është mendimi juaj? Marrëveshja për bashkësinë e komunave me shumicë serbe në Kosovë është arritur në Bruxelles, edhe është shumë e qartë që kjo bashkësi e komunave nuk ka kompetenca ekzekutive, dhe ajo që shumë e rëndësishme, atëherë në qeverinë Mustafa është insistuar dhe është bë pjesë e marrëveshjes një pikë e cila thotë që statuti i bashkësisë përpara se të miratohet nga qeveria e merr miratimin ose opinionin e gjykatës kushtetuese të Republikës së Kosovës, dhe këtë fakt e ka pranuar edhe Serbia. Kështu që besoj gjërat janë të qarta, po krejt këto çështje duhet të diskutohen në kontekst të marrëveshjes përfundimtare për njohje reciproke. Nuk guxojmë, domethënë këtu besoj që qeveria e Kosovës po bën gabim,
nuk guxojmë që të lëshohemi në çështje të caktuara, nuk po them teknike se kretjen politike, por në çështje të caktuara që nuk janë pjesë e marrëveshjes finale. Ne tash duhet kërkojmë koordinim të plot për arritje të marrëveshjes finale në mes e dy vendeve. Bë ju keni qenë në një pozicion të tillë si kryeministër, po tishit ju në pushtet ose kur ishit, a nuk i pranonit këto lloj marrëveshjesh si të thuash? E kur kam qenë unë kryeministër, e kemi kurnizuar procesin e dialogut dhe kemi filluar procesin e dialogut për marrëveshje përfundimtar për njohje reciproke. Në parimet kryesore që nuk diskutohet integriteti territorial i vendit, nuk diskutohet karakteri unitar i shtetit Kosovës që përjashton asociacion me kompetenca ekzekutive dhe çdo gjë që bisedohet, bisedohet në kontekst të marrëveshjes përfundimtar. Pra nuk pajtohemi për asgjë derisa nuk pajtohemi për marrëveshjen për njohje reciproke. Braktisja e kësaj kornize të dialogut nga qeveria ekzistuese besoj që e ka futur në telashe, në rrugë pa krye qeveri. Ne të flasim pak për marrëdhëniet mes shumicës dhe opozitës, si që pam dhe gjatë emisionit debati që jash për sot në parlament. Si shikoni ardhmërinë e këtyre marrëdhënieve dhe si shikoni zgjidhjen e këtyre problemeve të politikës brendshme? Unë besoj që ballafaqimet pozit-opozit duhet i shohim në kontekst të demokracisë brendshme, që duhet të ketë secili vend. Por në rastin tonë, unë besoj që qeveria ka shku bukur larg në konfrontim jo vetëm me opozitën, sepse për nga natyra ne presim që të ketë një ballafaqim për jetë më të mirë qytetarëve në mes të pushtetit dhe të opozitës, po ka hapur front me gjitha grupet e shoqërisë, me sindikatat, me komunitetin e bizneseve, me mediat, edhe me grupat e tjerë. Besoj që kjo është totalisht e pa përgjeshme. Ne jemi duke kryer punën tonë si opozitë në kuvend edhe jashtë kuvendit duke ofru zgjidhje, po qasja e qeverisë në përballje me këto probleme në për cilat po kalojmë nuk është adekuata dhe besoj që mund të presim përkeqësim të situatës në teren, në fushën ekonomike, në fushën sociale, me thellim të krizës ekonomike, me inflacion, me krizën energjetike dhe tash ballafaqimi krejt i panevojshëm me sindikatat. Kërkesat e sindikatave janë plotësisht arsyeshme. Pozita fiskale, financiare e qeverisë është shumë e mirë për shkak tyrave që ka pas nga rritja e çmimeve dhe nuk ka asnjë arsye pse mos plotësohen këto kërkesa të sindikatave deri në miratimin e ligjit të pagave. Zoti Hoti, ju faleminderit për intervistën. Ishte kënaqësi.